News, informacionet e fundit flasin për arrestimin e kryetarit të Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta, nga ana e prokurorisë së posaçme. Këto janë informacione paraprake të pakonfirmuara zyrtarisht. Keni një koment në lidhje me këtë situatë? Isa, pat prish pun, në duhet të të përgëzoj për statusin të cilin unë ne mora hua. Nuk kishit mos e mirja, kur një mender kryeministër 2 metra gjatë deklaron se linda sot e dolar nesër në punë, tjo më falili, u operova sot dhe dolar nesër në punë, se më thriste detyra në kohë kur ai doli pas 7 ditësh. Tani, lidhur me sa e është një akt i rand shumë, sa e dhe para ministrë si kishte për balë duhet të skuqej, të turprohej, se ministra i thoshte me menje vetës, shifke kam para, kush është para meje, e kupto veti. Po, janë punët e tyre, tani, ka këthejmë të këpytja jote. Çdo gjënda i ti është politike. Përsekutimi i Ilir Metës është politik, politik dhe vetëm politik. Nuk kanë publikuar asnjë fakt, asnjë dokument, por kanë zbatuar urdhrat e Edi Ramës, i cili është përpjekur me të gjitha mënyrat për eliminimin. Politik e ndofta edhe fizik të Ilir Metës. Kjo është përgjigja ime. Edi Rama është siç denoncova dhe radhën e kaluar me shumë të dhana, i implikuar direkt në zhdukje të personave në mënyrë ekstraligjore, antikushtetuese. Kam informuar këtu unë ju, se dumani flenë bi një dosje në të cilën bisedohet për eliminimin e një politikani të afërt me Edi Ramën. E kuptoni ju se a do mund të guxonin bandat shtetore të eliminojë një politikan të afërt me Edi Ramën pa porosinë e Edi Ramës? Thoni ju? Pra, Edi Rama është i zgjerë me krimin, është një me krimin. Ishin pyetje, doktor. Keni diçka të fundit për të shtuar?